Një ndër shtetet më të prekura në botë ndaj COVID-19, pa dyshim që ishte edhe është edhe Amerika, ku normalisht që neve na bën që të shqetësohemi për arsye se kemi shumë shqiptar atje. Në lidhje të drejtë për drejtë un kam Naser Nikën nga Amerika, i cili rrëfen detajet nga përvoja e tij, i cili fatmirësisht ka kaluar këtë virus së bashku me familjen e tij. Përshëndetje zoti Naser, mirë se erdhët në pasdite. Përshëndetje. Besoj nuk është shumë herët në Amerika, po jo? Sepse koha ndryshon, sigurisht kemi 6 orë diferencë. Nuk e di nëse po dëgjohemi me zotin Naser, sepse normalisht... Apo dëgjohemi zotin Naser? Alo? Apo dëgjohemi? Sepse pamjen, pamjen e kemi shumë të qartë, por që nuk e di nëse po arrim të dëgjohemi apo jo. Mire, provojmë edhe një herë atëherë. Ishte zoti Naser Nika, ku do të provojmë të lidhemi përsëri, një shqiptar që jeton në Amerikë dhe padyshim që bën edhe neja të ndryshme për shqiptarët atje në Amerikë, ku të gjithë këngëtarët kosovar dhe shqiptar sigurisht shkojnë në Amerikë për t'i argëtuar të gjithë shqiptarët atje. Zoti Naser, besoj tashmë jemi në rregull apo dëgjohemi? Tash dëgjohemi shumë mirë. Ju përshëndes nga New York. Faleminderit që gjetët kohë t'jeni një pjesë e pasdites. Do doja që t'ju pyes pak për përvojën me gripin, si mund t'i themi, COVID-19. Ishit një ndër ata persona të prekur, por që fatmirësisht ka kaluar gjithçka. Po, isha unë dhe gjithë familja, dhe që thëmë të drejtë, nuk e përmendoja se e ka unë koronavirusin, por bësi që familja ime kishte simptomat, mu i me të tonë 100%, atëheru të të rova të shkoj dhe të bëj një analizë, që të di se a kam dhonë, dhe kështu që dola pozitiv, dhe e kalu me gjithë si familja, unë dhe vetë familja ime. Po, kjo është një lajmë shumë i mirë për të gjithë, sepse doja të të pyes pak a shumë për gripin, nëse kemi kuptuar nga disa persona që kanë thënë se është një grip i zakonshëm, por ju si e përjetuat? Unë me të ju thonë të drejten, unë e kam përjetu mu i me të thonë me letë se disa gripe të tjerë, por bashkëshortja ime e kam përjetu si gripin më të ronë që ka pasë. Kurse fëmija e kanë kalur me një dhimje barkut, mirë po dhe me thonë ka kenë dhimje barkut pak diçka si më rronë se tjera herë. Por për fatë mire kena kalur gjithë. Po, e besonit që ndoshta kjo virus do t'ju prekte pikrisht juve? Keni kontakte sigurisht me shumë njerëz, sepse unë edhe njoftova shikuesi që ju organizoni shumë brëmje të këndshme për të gjithë shqiptarët atje ku të gjithë këngëtarët tanë vinë dhe argëtojnë shqiptarët në Amerikë, sidomos në New York. Ju thëmë të drejten, unë kam dy dyshime se isha para 2 mujve kisha një operacion, edhe a kam marrë në hospital, a kam marrë atje ku jam duke punur me punëtor, nuk jam si thënë të i sigurë. Por aje si mundër kështë përdojë ma shpejt, ashtë në për bromje, në për tubime, por si thojnë ta tengës gërë dhe ka lalu dhe nuk këtë cuhët të bëhet bromje, asë të bëhet dhe një grumbullim kështë të kjenë ma te përse një shumit se madhe. Po, nejat që ju organizoni mbrëmjet me Albis Party, si që keni ju në Amerikë, dhe doja që t'ju pyes nëse do të ktheheni, si janë ndërmarë masat në Amerikë, qëfar masash janë ndërmarë? Sot për sot nuk kemi kur informatash, po si mas gjasash, që shifën që të këthëm në normalitetin që kishim për para, besoj që do të gjasë nga 2-3 vjetë. Edhe atëherën do të fillon, si dhe ta, pri fillimit, si kemi filluar organizimet në fillim... Që nga zero? Po, që nga zero. Kështu që kome u lypë shumë kohë që më arritë atë që a kena pasë kohë këtë fundit. Po, ne le të shpresojmë që do të këthejemi sa më shpejt në gjendjen normale, por 2-3 vite si kur duket shumë, zotë i Naser. Unë e kuptoj, po si mas biseda që nëjmë,
jenë të knaqen edhe me 2-3 vite. Mirë, falënderit shumë, zotin Aser, për të gjitha këto informacione. Më vjen shumë mirë që e keni kaluar këtë grip, shpresojmë që të mos kthehet, sepse nuk e di nëse kthehet përsëri apo jo. Besoj, ende jeni duke marë masa që të siguroheni për shëndetin. Po, alo, si thonë, jemi duke siguruar dhe me thonë me pasë kujdes që mos kthehet prapë, ose mos, ndoshta nuk ka ikë krejt, që mos ka shumë lipuj, por me dalje në natyrë, besoj që limon shumë që mos të kthehet më mrapa. Kështu që edhe ju mos keni frikë, po mësyni ulqini se deti edhe ojri pra deti i largon gjitha. Ne shpresojmë që të na hapen kufin për të shkuar pak në ulqin, normalisht. Zotin Aser, edhe për fund të doja të pyet çfarë medikamente keni përdorur për të kaluar këtë grip? Ne vetëm kemi përdorur lëngje sa më tepër. Do më thonë, kjo është një qelës i sekretit që ju e keni kaluar? Qelësi është, unë ju thamë gjithë dhe me këtë do që rriqi, është që spitalin të shkuar në atë momentin e fundit, që s'ke nuk shkuar atë e dhe shkuar spitalin dhe për ndryshe, shërimi i maj mirë është me najtë izolu, lëngje sa më tepër, se unë thamë se për shumë ke është që grip i zakonëshem. Kurse për mu, unë ojme thonë që nuk kam një diçka ashtu shumë. Eqë, kur kam thonë është një ftofje rregull. Po, kur mendoni që, kur do të lirohen fluturimet për të ardhën në Kosovë, apo si vjet nuk do të vini? A më në mos në likështoni tash se me dzeza, se lirohet, se i të kuar në fundit të mësume, tash 4 vite të orë, tash e kena vështirë, në duket shumë gjatë, po ndoshtë e shumë, po lirohet, pritër, por rritë të shtyrë datat, po besaj që ka në më shumë shmej. Mësi që gjerënja ka fillu më përmisu, jërë zakonishë këtë në ju. Po, unë shpresoj që të lirohemi sa më shpejt edhe të vini në Kosovë, ju presim, vërtet nga mungoni në Kosovë. Faleminderit, edhe na do vim, po në që se vim edhe ju na jeni në Ulqin. Atëherë takohemi në Ulqin. Faleminderit shumë. Faleminderit për intervjistën. Faleminderit shumë.